Gjykata e Shkodrës vendosi masën e sigurisë arrest me burg për 15 vjeçarin Ergys Malja, bashkëpunëtorin e dyshuar të Ibrahim Licit në vrasin e 32 vjeçarit Endri Mustafa. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, mësohet se i mituri nuk pranoi të flasë lidhur me ngjarjen. Ndërkohë, avokati i mbrojtës kërkoi një masë më lehtësuese për shkak të moshës. Kërkesë kjo që nuk u mor parasysh nga trupi gjykues. Adoleshenti Ergys Malja akuzohet nga prokuroria për veprën penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim. I mituri i dyshohet se nxori në prit 32 vjeçarin Endri Mustafa, i cili u gjeti ekzekutuar me armë zjarri në zonën e Livadheve në Shkodër 3 ditë më parë. Ndërkohë, në dëshminë e dhënë para hetuesve, 15 vjeçari deklaroi se i kishte kërkuar ndihmë komshiut të tij, Endri Mustafa, për të marrë disa bimë hashashi që i kishte mbjell me shokut e tij. Gjatë darkës ai kishte dërguar në rrjetet sociale foton e një kali si kod për të dalë nga banesa. Por në kohën kur të dy ishin nisur në këmbë drejt Livadit, pranë vendit ku 15 vjeçari i kishte thënë se i kishte mbjell bimët narkotike, u kishte dalë përpara Ibrahim Lici, i cili hapi zjarr me pistolet në drejtim të Endri Mustafës. 32 vjeçari i kërkoi që të mos e vriste pasi kishte fëmijë, por Lici e qelloi në kokë, duke i thënë qofshi xhenetit, e më pas u largua me një motor nga vendi i ngjarjes. Adoleshenti ka rëfyer se pas vrasjes, ai u largua drejt banesës së tij duke mos i treguar askujt për ngjarjen deri në momentin që policia e shoqëroi pasi gjeti trupin e pajet. Bashkëshorti e viktimës ka pohuar se kishte folur me bashkëshortin për çështjen e 15 vjeçarit. Ajo së bashku me të ëmën e kishin kërkuar të mos merre me adoleshentin se ai mund ta nxirrte në prit, pasi e kishte deklaruar edhe më herët që për 3000 euro mund të bënte çdo gjë. Ndërkohë në burg u la dhe 26 vjeçari Edison Arrazi, por ndonë se i ri u ndalua si person që kishte djeni për ngjarjen, ai u dënua vetëm për kanabisin e gjetur në magazin që i kishte marrë me qira.